Përshëndetje miqtë të televizionit Syrivision, ja ku takuam sërish në intervistën e ditës. Sot kam përballë një historian nga komuna e Deçanit dhe profesor Selim Lokaj. Profesor, faleminderit që erdhët nga Deçani në Gjakov për këtë intervistë. Faleminderit edhe për ftesën e juaj. Po fillojmë bisedën me mendimin tuaj rreth teksteve të fundit të historisë. Po tentohet të ndrohen datat, emrat, qasjet e ndryshme. A është në rregull kjo? Po, kur është kjo pyetje, duhet ta fillojmë me një proverb latine, kur thuhet se historia duhet me qenë dritë e së vërtetës. Dhe çdo devijim nga kjo proverb, çdo mundësi për ndryshime për interesa ditore, për interesa politike, është plotësisht e papranuar. Sepse, po të ekzistonte një mundësi të ndryshohet historia, aq sa kush e don dhe aq sa ku i konvenon, atëherë historia nuk do të kishte me pas emrin shkencë, sepse historinë shkencë e bojnë argumentet, e bojnë dokumentat, e bojnë burimet e sajna. Prandaj, çdo mbështetje në burimet të vërteta, të sakta dhe të falsifikuara, historinë e bajnë një shkencë, edhe një shkencë jashtëzakonisht të çmuar. Mirë, pse mendon se po tentohet të ndryshohen faktet historike? Për hir të kujt? Po, unë e përshprej atë mendimin tim. Ndikimi i madh i politikës, ndërhyrja e veprimeve politike, edhe në aspektin e shkencës, e në këtë radhë në aspektin e historisë, është faktori numër 1, i cili po mundson apo po tenton që të bëjnë ndryshime në aspektin e historisë. Problemi më i madh apo tentimi më i madh është ndryshimi i historisë në periudhën e perandorisë osmane, pejramjes së shqiptarëve në sundimin e perandorisë osmane e deri te çlirimin nga perandoria osmane. Edhe këtu tash ka ndruar raportet mes shqiptarëve dhe turqëve, pasardhësve të perandorisë osmane. Dhe tani po mundohet më bëni një dallueshmëri, një ndryshueshmëri, të heken disa terma, të heken disa veprime, mos konsiderohet si armiq, por është vetëm një pyetje. Atëherë, po si mos tjetë pushtues ku ai ka ardhur pej Anadollit edhe të ka pushtuar. Mund ta kemi një dallueshmëri, themi që kemi historikisht ke pas pushtues më tolerant, ke pas pushtues më agresiv. Por në këtë rast, historia e popullit shqiptar në kuadër të perandorisë osmane është një ndër historitë me pasojat më të mëdha. Sepse vetëm një rast ta kemi. Për shembull, masakra e Manastirit. Nëse nuk gaboj unë në vitin 1830. Rashid Pasha vjen pas një kryengritje 2-3 vjeçare, i fton prisit shqiptar për një pris, por shumica prej tyre kishin kuptuar dredhin dhe qëllimin e këtij pashe, nuk i përgjigjen. 500 të tjerë i përgjigjen. Edhe në parakalim të forcave të shtrisë turke, të 500 njerëzit të vriten dhe kësajna, si ti thojmë, shpërblim apo masakër. Emërtimi më i mirë i këtij veprimi është masakra dhe për ata quhet edhe masakra e Manastirit. Dhe nuk bën të ndryshohet. Nuk bën të ndryshohet kjo, ose tjerat. Pavarësisht pozitës perandorisë osmane, po, ne e dim pasojat, ne e dim të kurrjet e territorit për popullit shqiptar, drejt përsi drejt nga perandoria osmane. Dhe tani, politika aktuale e shtetit turk, që ne duhet ta kemi një respekt për shtetin turk tash, po ta bëjmë edhe një dallueshmëri në mes të perandorisë osmane dhe në mes të shtetit turk të sotshëm. Sepse ka ndryshuar sistemi, ka ndryshuar qëllimet. Për shembull, Maxhar Pasha ka qenë shërbim të perandorisë osmane, pa nuk ka qenë turk, ai ka qenë hungarez, ai ka ardhur me qëllime të caktuara, ka ardhur me ato projektet e Rusisë, ka ardhur me ato projektet e shtete ortodokse ballkanike. Prandaj, nëse ne e quajmë atë periudhë si për periudhë të miqësisë, atëherë po na del se edhe Maxhar Pasha, i cili po flen tash i qetë, që aty po flen, po edhe ai pas ka qenë mik i Jonit. Prandaj, çdo mundësi e ndryshimit të historisë pa kritere, pa mbështetje, me ndërhyrjen e aspektit politik është e paqëlluar dhe e paqëndruar. Profesor, ju keni lindur dhe jeni rritur në komunën e Deçanit, konkretisht në Voksh, në rajonin e Vokshit. Por çka ju lidh me Gjakovën? Po, nuk e di kon nuk e lidh me Gjakovën, sidomos
ne shqiptarëve që jetojmë jemi rrit në rrafshin e Dugaxhinit. Emri Gjakovës del me të vërtet si ballad në aspektin e të kaluarës. Po, dhe vetë kontributi, vetë rrethonat historike të cilat si fëmijë, se unë jam rrit në një familje ta quajmë patriarkale. Në moshën 15 vjeçare kemi qenë 65 anëtar të familjes. Po. Dhe tash si i ri, unë kam pas mundësinë që nga një herë të hyj edhe në odën e burrave. Dhe në periudhën për të cilën po flitet, historia orale, historia gojore, ka qenë në nivel jashtëzakonisht të lartë. Dhe pleqët e asaj kohë, të cilët ishin edhe përjetues në ngjarjeve, shpesh herë hyshin në atë mundësinë e tyne, në atë interpretimin e tyne, jo të mendu që në ka shpjegojnë histori, po të mendu që në ka flasin për ngjarje të ndryshme, edhe përmendej. Dhe tash shumë më lehtë vjen dejtë a ndikimi në moshën e re, se sa në moshën më të vjetër, edhe kujtesa shumë më e madhe atëherë. Pastaj, pasi që kreva shkollën fillore, vendosa edhe me familjen, me shkollën e mesme. Në Deçan kishte një shkollë 2 vjeçare, më tepër ishte normales, nuk kishte gjimnaz, dhe unë pata fatin u regjistrova dikun në vitin 1965, 66, nëse nuk gaboj në aspektin e viteve shkollore, u regjistrova në gjimnazin Hajdardushi. Gjakov, dhe ndoshta ky është ai momenti më i qelluar, më i vendosur që unë kom mësue, unë ndoshta edhe kom arrit atë formimin e personalitetit të këtij Selimi që jam. Çka kujtoni nga ajo kohë, nga profesorët, nga nxënësit, si ju kanë pritur? Edhe tash edhe atëherë ka qenë një mentalitet. Unë po nisna nga unë dhe shokët e mi. Se në klasën kur kemi qenë kemi qenë gjysa nga fshati, gjysa nga qyteti. Po që e gjysa nga fshati, që aty në nxënësave, kemi qenë 9 nxënësa, 9 shokë kemi qenë drejt për drejt nga Deçani dhe fshatat dhe Deçanit. Une edhe tash po t'isha i ri, t'isha në atë moshë, po t'ishte ajo kohë prapë do t'isha regjistru në gjimnazin Hajdardushit. Pritja ka qenë sidomos e profesorëve, sepse kontakti me nxënësat ishte i menjëhershëm, kishim mentalitete, duhet ta kuptojmë, mentalitete të kundërta. Ne ishim rrit në elementin e fshatit, kurse shoqet dhe shokët e qytetit ishin rrit në atë elementin, në atë kulturën e qytetit. Kishte ato divergjenca, por është shumë interesante. Për 4 vite nuk ka ndodhur një grindje sa do e vogël në relacion nxënës të fshatit me nxënës qytetit. Shpeshherë ne u ngritshim ose qytetin në Mezveti ose në fshatit në Mezveti. Por të ketë një përplasje në mes të shokëve dhe shoqeve të nivelit të qytetit dhe të fshatit është e pamundur. Ishte një kënaqësi. Unë kam rrit kur drejtor ka qenë Ekrem Murtezai. Emër i madh. Emër i madh. Unë po flas për gjimnazin Hajdardushi, një emër i madh i gjimnazit të Hajdardushit. Unë kam pas fatin, më ka dhënë histori Drita Bakia. Kam pas fatin, më ka dhënë histori Gërbishehu. Më ka dhënë biologji Mazade Bakalli. Më ka dhënë shqip Brahim Rudi. Do të thotë më ka dhënë, atëherë kanë qenë teknik ose bazat e teknikës, Ramiz Bajraku. Më ka dhënë gjeografi dhe kundërshtar klase Xhevat Koshi, që unë jam mirënjohës, edhe në emër dhe të gjithë kolegëve e përshëndes dhe i faleminderoj publikisht për gjithë atë kujdes që ka pas ndaj neve. Edhe sot dhe kësaj dite në i kënaqësi. Dhe ndoshta jam njëri më fatlum në jetën time që në këtë moshë këdëstojnë gjimnazit e kom hala gjallë. Fatmirësisht. Një kohë të gjatë ose krejt jetën keni punuar në sistemin e arsimit. Në faza të ndryshme dhe sigurisht ka ndryshuar në bazë të sistemit politik. Në vendin tonë ka ndryshuar dhe sistemi i arsimit.
Çka kujtoni nga vitet e arsimit dhe brezat që keni nxjerrur ju, vështirësitë që keni kaluar në këtë drejtim? Pas kryes së studimeve, unë punësohem në gjimnazin Vllazët Frashëri në vitin shkollor 72-73. Ishte një kënaqësi shumë e madhe. Gjithaj ai mundi që kishim bërë gjatë studimeve, ato përpjekje, ato shpenzime që ishin nga familja, po tash shpaguhen. Merr titullin profesor mësimdhënës në një shkollë të mesme, që ishte një krenari e jashtëzakonshme. Për fat të keq tash, jo titulli profesor, por doktor shkencë nuk po e ka atë jehonën e vet, sepse njëri sot ma qef gëzohet nëse vjen një garancion për me ikë nga Kosova se sa që e merr një diplom për të ndajt në Kosovë. E kom pas fatin të punoj po ashtu në një gjimnaz i cili me kalimin e kohës edhe u bu emën në atë sistemin e maparshëm, ku interpretimi, spjegimi, zbërthimi i njësive mësimore, sidomos i disa landëve, në radhë të parë i historisë, ishte kërkonte një impërtësi dhe një mençuri jashtëzakonisht e madhe. Duhej si çdo popullit të kalojsh në përtehin e shpatës, sepse me qëllim ose pa qëllim, një pakujdesi e vogël mund të hakmirrej dhe çdo gjë le të përfundon. Por kënaqësia më e madhe ka qenë kur unë kom dalë para nxënësve. Jo mundue me atë njëri që kom pas me kom marrë studime, edhe me përgatitje të përditshme, edhe me shkrim edhe në aspektin e leximit të teksteve, kur dal para nxënësave me dal me etiken e një mësimdhënësi. Jo me etiken e një të punësuari, po me etiken e një punëdhënësi, me etiken e një mësimdhënësi, ku ato që e dije ta interpretoj tek nxënësit mundësisht sa më mirë. Mundësisht sa më mirë. Por gjithmonë kom shku nga ajoja që gjatë interpretimit, gjatë zbërthimit, pa marrë parasysh nga një fjali ndërmjet atyne, ta thëmë kundër asajna që lexojsha. Jo që ndoshta e kom paramenduar një ndryshim të tillë, e kom pas një paramendim që do të ndodhen këto ngjarje. Por disi vet ashtu ka ardhur dhe sot e kësaj dite kur unë takona me nxënësit e mi, për shembull në gjenerat 74-75, thot profesora, din kur na ki thon këta. Profesora të kujtohet kjo, edhe tash për modestin nuk e them, ndoshta ka qenë rastit nuk kujtohet. Ju shpesh personalisht, po edhe si shoqata e intelektualëve të Deçanit dhe historianëve, sidomos keni reaguar në zhvillimet të ndryshme politike në vendin ton, posaçërisht për zhvillimet që janë bërë rreth manastirit të Deçanit dhe pronave andej. Ju edhe aktualisht jeni duke u angazhuar në këtë drejtim. Po, manastiri i Deçanit dhe Deçani janë një histori e përbashkët. Janë një. Të flasish për manastirin e mos të hysh në histori është e pamundur. Por ta bësh një hap të vogël në historinë komunën Deçanit dhe mos të përplasesh, jo me qëllime të këqija, te manastiri i Deçanit është i pamundur. Detyra e historisë është kjo: verifikimi i të vërtetës dhe largimi i atyne falsifikimeve, atyne mashtrimeve që kanë ardhur. Pikërisht, si lidhje historianëve të Kosovës, Degan Deçan, manastirin e konsiderojmë si objekt të kultit. Ma thjesht si objekt, si një vend të shtëpisë së Zotit. Edhe historiografia serbe, edhe vetë ata të cilët shërben aty, e din që ajo është një uzurpim. Pse po thojmë një uzurpim? Në Kristovullën e vitit 1330, thuhet se manastiri i Deçanit është unë po interpretoj shqip, manastiri i Deçanit është ndërtuar në pronën private të fisit Kuq me pronar Aka Kuq. Do të thotë, kjo vetvete jep me treguar se e kujna ka qenë toka. Po, nga ana tjetër kemi edhe shumë vetë historianë serb të cilët thonë
se historiografia e manastirit Deçanit është e falsifikuar. Nuk e kanë thonë profesorët tonë, e kanë thonë vetë historianët serbë. Kurse, pas vitit 1912, ne jemi interesu me mbledh material. Dhe ne kemi gjetë një projekt, quhet projekti Rus, të cilët e kanë bo geodetet rusë vitin 1913. E skicume, ato parcela, të gjitha ato parcela janë me emërtimet të shqiptarëve. Nuk ka asnjë emërtim për rreth manastirit. Të gjitha janë me emërtimet të shqiptarëve. Nga ana tjetër, e kemi marrë edhe historiatin e atyre pronave, e cila fillon prej 1912-s dhe shumë interesant, me kuptu opinioni se as në kohën e mbretërisë jugoslave, ato toka nuk kanë qenë pronë e manastirit të Deçanit. Unë po flas në bazë të historikut atyre pronave. Barë thuhet se ato prona janë konfiskuar nga shqiptarët dhe janë shndruar në të mirë të Ministrisë së Bujqësisë të Jugosllavisë së atëhershme. Çka do të thotë pra se kemi një uzurpim, por më çudit fakti se pse institucionet tona bin aq lehtë në shantazhin, në mashtrimin e falsifikimit të dokumentacione, fatkeqësisht një goditje jashtëzakonisht e madhe dhe të mbetet ndërgjegje edhe në shpirtin e tyre, në aspektin profesional të tyre, gjykata kushtetuese, e cila pasi që gjykata supreme dhomave të veçanta, speciale që quhet, e rikthen çështjen edhe një herë në gjykatën komunale, e cila kishte dhënë verdiktin e vet në vitin 2000-2001, ku kishte vendosur që ato prona t'i kthehen ndërmarrjeve. Dhe tani, gjykata kushtetuese, në vend që të thotë, ka qenë vendim i mirë ose s'ka qenë vendim i mirë, po që është detyrë e saj, e merr një rol që nuk i takon, e merr rolin gjykues dhe vendos, do të thotë t'i jepen tokat manastirit të Deçanit. Dhe tani ekziston ajo bindje, se historianët e Deçanit dhe manastirit Deçanit janë në armiqësi. Jo, ne nuk kemi në armiqësi. Ne veç jem ka i tregojmë, o zotri, e ki uzurpuar, o shtoka huj. Nuk ki nevojë si shtëpia e Zotit të shtrihesh horizontalisht. Nëse don me qenë shtëpia e Zotit, e ki veprimin vertikal. Nisu drejtim të Zotit, drejtim tokës. Ky është qëllimi, ky është roli i objekteve fetare. E jo uzurpimet dhe jo pushtimet, jo plaçkitjet e tokave të qytetarëve. Keni pasur takime brenda manastirit me njerëz të aty? Ne nëpërmes të KFOR-it italian, nëpërmes të karabinierëve italian, ne kemi pas disa takime. Dyqysh interesimi i tyre është jashtëzakonisht i madh, si të përmendet emri i lidhja historianëve, me një herë ftojnë takime, ne i kuptojmë ato, ju kemi përgjigj dhe do të përgjigjem sa herë që janë të interesuar. E dim edhe atanën tjetër, sepse paralelisht me ato informacionet, ata i kanë edhe ato shërbimet e veta, po ne, pasi që e kem qëllim të vërtetën, nuk i frigohem, edhe ne, disa herë kur në kanë pyet se a keni mundësia, dëshironi të takoheni me personelin e manastirit Deçanit, gjithmonë kemi thonë po. Sa herë që i kanë pyet zotrin që është atje mu taku me lidhjen e historianëve, e ka një arsyetim të çuditshëm. Nuk e di, ne nuk disponojmë me ato dokumente të cilat ata po i paraqesin në opinion. Dhe tash nuk e di si ka mundësi me thonë nuk e dim, kur ne po përmendim edhe emrin e personalitetit, edhe vitin, edhe ngjarjen, edhe dokumentacionin, po i thojmë që nuk ka ardhur prej Tiranës, po ka ardhur prej pjesë intelektuale të Serbisë. Barë në ditët e fundit, kolegu Shkodrani që punon në Institutin e Historisë, ka zbuluar një dokumentacion diku në vitet 1830, nëse nuk gaboj në atë aspekt, kur shkruhet se nga manastiri i Deçanit janë tërhek një numër i madh i dokumentacioneve, të cilat nuk janë kthyr më kurrë. Dhe tash ne na lind dyshimi, e bëjmë pyetjen. Pse nuk janë kthyer? A thua, ajo e vërtet
ato dokumentat të cilët kanë qenë të vërteta mbi dhe kishin zbuluar të vërtetën e monastirit të Çamit mohen sekret apo janë të mbyllur ose të burgosura për opinionin shqiptar. Profesor, ta ndrojmë kursin e bisedës. Për një kohë të gjatë keni qenë aktivisti vetëvendosjes. Pse u larguat nga vetëvendosja? Po, lëvizshmëria jam në aspektin politik është bukur e kahërshme. Unë kom fillu me fare lufte diku në vitit 90, kom qenë antar i Partisë Shqiptare Demokratistiane. Një parti e cila më ka tërhek edhe në emër, po më ka tërhek edhe në program. Po, programin e sajna pasuesi i dytë i asaj partije thonte: Partia Shqiptare Demokratistiane pranon të gjitha variantat e mundshme për zgjidhjen e problemit të Kosovës. Por nëse është nevoja, do të përdorim edhe mjete tjera. Edhe nga ky pasus do të përdorim edhe mjete tjera, unë ndoshta edhe si fillim amater në aspektin politik, po, por mu lidhke me profesionin, edhe tash aty e pash një shkëndi, një rezistencë, një metodë, ndoshta ma tashpër, një reagim ma tashpër. Dhe kishim një sukses që jashtëzakonisht mirë në kuadrat e asaj partije, sepse ishim dega më e fuqishme, edhe pse nëse nuk keq kuptona, numri i shqiptarëve të besimit katolik komunën e Çanit është 2%, kurse pjesa më e madhe ne kishim 4600 antar, dhe çka është një rast që nuk ka ndodhur kurkun, e kishim edhe një hoxh antar të asaj partie, në të cilët nuk mund me përmend për hir të autoritetit tina, është i dekun, por kur ju kom thonë në nivel qendror se kjo është e vërteta, a ka numër telefonit, po ja kom dhënë numrin, ata ka pas fiks edhe kanë biseduar. Pas luftës unë e gjeta veten në aleancën për harmoninë e Kosovës. Edhe nga ajo që kisha ndëgjuar, nga ato që pash, u binda se këta njerëz janë ata të cilët e kanë bardh barrën kryesore, dhe ja kanë bardh barrën kryesore të rezistencës luftës. Po. Edhe unë tash po nisna nga ajoja që një subjekt politik spari duhet jetë mendimet të jenë pluraliste brenda subjektit politik. Jo vetëm në aspektin e partive, sa parti kemi mu të regu pluralizmi, por edhe brenda një subjektit politik të ketë pluralizëm të mendimeve. Ju mendoni ndryshe, unë mendoj ndryshe, tjetri mendon ndryshe, kemi argumentet, vim deri te përfundimi dhe ai cili është më i përshtatshëm, më dobi për ushti, me përdor edhe tjetrin. Po, edhe është një kontribut. Mund ta quaj kontribut modest, sepse regionin e Vokshit, kur u lirova e gjeta 4-1 në raport me Ledeken, kur u largova e lash 3-2 në raport me Aken, po, dhe pasi kushtimisht po thëmë masi u largova, sepse nuk im largu me dëshirën teme. Jo më largu, ndoshta edhe si disidenti pa ndëgjueshëm ose ku ta di unë edhe për çka, që zoti Haradinaj që është e dëshirojmë kthejmë shumë të shpejt, ndoshta edhe nuk i dim këto sepse nuk kom deshtë as mu ekspozua. Dhe pasi u largova, mjetet e dhanë atë informacionin është largua dhe pata ftesë nga vetëvendosja. Isha në vujtë e dënimit me shumicën prej aty me Albinin, me disa të tjerë isha në vujtë e dënimit me to, po edhe ishte kërkesa. Me në bashkangjit. Po, unë do t'i marrë në mbikëqyrje që ta djemë tri, sepse dihet që vetëvendosja është e përbërë me krejt për gjeneratës së re. Unë do t'jem pranë qytyne djemëve, me atë përvojën time, me ato t'jem nga tyne dhe ta kem një kontrol ndaj tyne që mos t'i lejoj atë euforin, po në vend të euforisë të vjen dhe të miqësia, dhe të veprimet e matu, dhe të maturia. Çdo subjekt politik, po qëse nuk e livdon liderin, vjen deri te përçarja. Po. Arben Geci, në djali i shkëlqyshëm, i një familje të jashtëzakonshme, djali i Tahir Gecit, një familje
që 300 vite kënene nuk ka gjenerat që nuk ka një ose dy të vrarë për çështjen kombëtare, dhe vorrezat e cilët familje fillojnë prej plavës, janë në tropoj, të ura polzharit edhe shumë të tjera. Edhe tash ajni mos pajti nivelet e larta, edhe merret vendim përjashtim nga radhët e vetëvendosjes. Përjashtim, kjo ta kujton një të kalume. Nëse si i përshtatshëm për Partinë Komuniste, atëherë të kanë përjashtu, lëçi të kanë përjashtu, po edhe të kanë demaskuar, të kanë përsekutuar, dhe në ndeçanë murëm këto si shumë të rëndë. Pa bisedë paraprake, pa arsyetim, ai bazën e kishte në Deçan, ai ishte i Deçanit, dhe shumë njerëz, edhe shumë të rinj Deçanit për hir tina dhe të familjes tina ishin inkuadruar në kuadër të vetëvendosjes. Edhe këto unë e mora si një goditje, ndoshta edhe një lojë të aspektit politik, të krijimit të një kryesie më tepër të aspektit dominues, se sa të aspektit reflektues në mendimet, edhe publikisht dola nëpërmes medjeve që nuk e njoh më veten antarë të vetëvendosjes. Edhe pse, për ata djem, e kom një bindje të jashtëzakonshme, po se çka do të tregon e ardhmja, është e tyne, por unë deri në disa veprime, ndoshta për shkak dëshirës madhe që kanë, edhe pak a shumë bojnë një nguti, por unë mendoj se sot është koha, jo e euforisë, por koha e mençurisë veprimit të mëshëm. Aktualisht nuk jeni arrestuar në asnjë subjekt politik. Edhe pse kom presion, edhe pse kom kërkesa, edhe pse kom po tash unë edhe vetë po çuditna. Të gjithë e dinë që unë jam afër moshës 70 vjeçare. Edhe bajnë një pyetje. Po s'ka kanë nevojë, s'ka kanë dobi për një njeriu të shtyrë në moshë. Le të mlojnë të qetë, e kom gjetë veten në lidhjen e historianëve. I falenderoj ata shok, ata kolegë, të mrekullueshëm, po e bojmë ato çka është e mundur dhe do të veprojmë me parimin që ka lidhja e historianëve. Të gjithë ata njerëz të cilët kanë dhënë shumë për në aspektin kombëtar, për çështje kombëtare, dhe sot për aspekte politike nuk përmenden, lidhja e historianëve do t'ju afron opinionit. Sepse po jemi dëshmitar. Me luftën e fundit janë hull poshtë gjitha luftat e mëparshme. Herojt e fundit i kanë myt herojt e mëparshëm. Thuhet se historia ka filluar me 98 e 99. Jo, historia ka filluar me qindra dhe me mijë vite më para, ose prej atij momentit kur ujt i kanë thënë ujë, bukë si kanë thënë bukë. Dhe gjithë ata të cilët mendojnë se historia ka filluar me ta, gabojnë. Veten e mashtrojnë edhe qytetarët i rrajnë. Diçka është e vërtetë. Me ta ka filluar s'ka qenë kurrë tek shqiptarët. Njerëzit që kanë dalë nga lufta përpara janë vërfnuar. Kurse tash në kohën e fundit, njerëzit të cilën kanë dalë nga lufta nuk e dije se sa, as ata nuk e dinë se sa kanë. Këtu është dallimi mes të njerëzve të mëdhej të para kësaj luftës fundit dhe me njerëz që kanë dalë nga lufta e fundit. Dhe në bazë të kësaj që po thua, po dalim drejt e zhvillimit e fundit politike në vend, si po ju duket? Po, zhvillimit e fundit po më duket që jemi ka paguim atë çmimin një politike të pa koordinuar, një politike inatgjore, për inatit tam dhe për inatit tonë. Ti nuk mjef mu, unë nuk mjef tyje. Institucionet disa po luajnë rolin e formalitetit, po, ne dim rolin e kuvendit, dhe kur anashkalohet kuvendi, edhe kur merren vendime jashtë kuvendit, atëherë ajo është një formë e fillimit të diktaturës. Po. Nga ana tjetër, polarizimet në mes të pozitës dhe opozitës janë skajshmërisht të papranuara, edhe nga njëna palë edhe nga pala tjetër. Për mu, si person, absurd është kur thot e kemi votën e popullit. Kemi dalë nga vota, sovrani na ka dhënë popullin.
Po mirë bre, ta ka thonë Sovrani, por historikisht, sa di unë, njeriu më i votuar është fjala për kontinentin e Evropës ka qenë Adolf Hitleri, me 17 milionë e diçka vota. Edhe e ka marrë vendim në bazë të parlamentit, edhe e ka ardhur me votën e popullit. Edhe e ka pas atë Bundestagun e ka pas. Po veprimet e tina po dihen se çka janë. Ose diçka tjetër në aspektin e kom numrat. O bre, o burra o zotni, leni ata numra. Se është një krahasim fshat është shumë i rëndë. Po, ka kalu koha kur një familje ka qenë maj pasun maj fort nëse ka pas 50 kren lop, në krahasim me 10 lop tjera dhe ka thonë une të rrehja gjakin. Jo. E këtu duhet me ardhë në shprehje. Një bashkëbisedim, një ullje tensioneve dhe të dinë. Se sa ma të përqam që jemi, aq ma shumë për e qëfëzon në dikush tjetër. Aspekti tjetër që e ka randu për tepërmi është demarkacioni. Ne kemi qenë kundër kësaj vije demarkacionit. Këtë vit të demarkacionit që përmendet, unë dhe kolegët e mi e dim 1000 herë më mirë se Isa Mustafa. 1000 herë më mirë se Hashim Thaçi. 1000 herë më mirë se Kadri Veseli e dim. Se pjesa me madhe jona janë rritën në atë pjesë. Po, edhe për ne, jo që sharake, po na vjen për me vjell me mundësin e arsytimit se asgjë nuk humbim. Humbim të gjithë ata hektarë të cilët po i përmendim. Del zoti kryeministri thot nuk kemi flet dokumentacion të familjeve që ka qenë tokë e tyne. Mirë. Edhe unë po i besoj që nuk ka. Por është një pyetje. Askush nuk ka flet poseduesi për Gjorovicën. Do thot, nëse vjen kufinin në Gjorovic, që ka një arsytim, së shkone kërkujna. Jo, së shkone aspektit privat, është aspektit shtetëror, se ajo është pronë shtetërore, është pronë kolektive. Prandaj, të dy palët, i kisha kërku që të ullën, t'i hekin ato inatet personale. Unë e kombinjen, se gjitha ato inatet nuk janë për të mirën e qytetarëve. Janë për pozitën, për karierën e njenit apo tjetrit. Dhe, nëse kanë problem aspektin e pasurimit, janë pasuru bollë për drejtë që nëse kanë vepru mirë, kanë vepru bollë, po nëse kanë vepru keq, kanë vepru tepër keq. Dhe dhash zoti që në të ardhshme të vjen një gjeneratë re, një gjeneratë e cila e donë Kosovën, e cila punon për Kosovën dhe e cila nuk punon për përfitimet ngushta. Profesor, patëm kënaqësinë që bashkëbiseduam sot në këtë intervistë. Faleminderit për ftesë, shfrytëzoj rastin edhe një herë si gjitha herët, përshëndes juve, përshëndes qytetin e Gjakovës, të gjitha ata mësimdhënës të cilët ende janë gjallë dhe kolegët, shokët dhe shoqet e gjeneratës prej 65 dhe 69. Ishte kënaqësi e jemi është kur përmendet Gjakova, unë historikisht thëmë përmendet Piemonti apo Sardinia e Italisë. Pse i bëj këtë krahasim? Sepse për bashkimin e Italisë, gjitha veprimet kanë filluar në Piemont. Edhe për të kaluar në historisë popullit shqiptar, shtizat edhe shpatat janë thye mu në këtë Gjakova. Faleminderit për juve. Faleminderit edhe një herë. Shikues të nderuar, kjo ishte intervista që zhvilluam me profesor Selim Lokaj. Miropafshim në intervistat e tjera.